Qeveria shqiptare ka hapur rrugë procesit të shpërndarjes së apartamenteve për banorët që kanë përfituar banesat e rindërtuara pas tërmetit të vitit 2019. Të hënën dhe të martën u bë shpërndarja e çelësave të 522 apartamenteve të zonës njësh-njësh, të cilat rreth një muaj më parë u dorëzuan nga presidenti turk Erdogan, ndërsa kryebashkiakja e Kurbinit Majlinda Cara bëri të ditur se tashmë qytetarët do të kenë shtëpitë e tyre, duke u ndalur edhe tek fazat e tjera të procesit të rindërtimit. Që nga dita e djeshme, në fakt, Bashkia Kurbin ka filluar gjithë procedurën e dorëzimit të çelësave të apartamenteve të lagjes njësh-njësh tashmë në Kurbin. Sot përfundojmë total 522 apartamentet, si dhe do fillojmë pastaj edhe me gjithë procedurën ligjore të kontratës së dhurimit. Pra po dorëzojmë çelësa që banorët të hynë në apartamentet e tyre, të akomodohen, të ndërpritet bonusi i qiras dhe direkte Bashkia Kurbin, kryetari i bashkisë, bazë të ligjit dhuron, bën edhe kontratën e dhurimit, që ka dhe procedurë pak më të gjatë, por që do mbyllet shumë shpejt dhe për banorët. Sot mbyllim total lagjen dhe në këtë lagje kthehet jeta, që e kemi pritur gjithë në fakt dhe ndjesi që unë marrë nga këto dhe shkëlqimin e syve të banorëve e ndjej personalisht unë si qytetare, po edhe si kryetare bashkie. Pra jemi finalizuam një punë, dy vjeçare, por sot po marrin apartamente shumë herë më të mira, shumë herë më të bukura, shumë më të forta se sa ato që kanë pas më përpara. Emocione dhe lot patin nga ata të cilët pas dy vitesh pritjeje morën në duar çelësat e apartamenteve të reja. Njeriu mjet përveç familjes ka shtëpinë. Edhe më gëzu nuk ka. Keni pritur kaq gjatë. Sot... Patjetër. Patjetër. Por sot jena të gëzuam. Jo vetëm për gjithë banorët. Shumë mirë, shumë i lumtur, shumë faleminderit bashkisë, shumë faleminderit edhe firmës, faleminderit edhe qeverisë. Ka qenë e vështirë kjo pritje, ka qenë gjatë? Shumë e vështirë, shumë e vështirë. Po ja që dashë zotit në nëmën e qeverisë edhe u ban realitet, gëzemi pa pa. Faleminderoj tonë me Doganë, me Ediramin e me kryetarën e bashkisë gjithë. A ka qenë e vështirë kjo pritje? Shumë e vështirë. Ama sot ja ka vletë, po? Po, ja ka vletë, shumë. Tepër se s'duhet bile. Krahas apartamenteve të përfunduara, procesi i rindërtimit në lagjë vijon edhe për 218 familje që kanë preferuar të marrin vetë grantin për ndërtimin e banesave të tyre. 112 për të cilave janë thuajse në përfundim të ndërtimit, ndërsa pjesa tjetër po aplikojnë për lejet e ndërtimit dhe pritet të fillojnë. Bashkia e Kurbinit është duke rindërtuar 225 ndërtesa të tjera, ku kjo njësi vendore është zhvilluese e tyre dhe puna po vijon intensivisht.